Këtë verë pusho Shqip, këtë verë të pres në Shqipëri, këtë verë shijo Shqipërinë, këtë verë njeh Shqipërinë. Kjo është çfarë po ndaj me njëri tjetrin në rrjetet sociale. Me shqiptar të mrekullueshëm jemi bashkuar kësaj nisme për treguar ca vende shqip që nuk i dini e nuk i njihni. Jo të gjithë, disa e din. Për shembull unë për herë të parë shkova në Peshtan e për herë të parë në Çajup dhe do ja tregoj sot juve tek shqiptar të mrekullueshëm. Do ja tregoj atyre që më thonë të doja të mos shkoja në det patjetër, po në mal ku të shkoj, po të shkosh në Çajup e të flesh në Peshtan, e të bësh rrugën që të çon nga Peshtani në Çajup. Madje për t'ja nisur tregimin për zonën, do filloj me poezinë e një djali zone. Në Malshove ka pasur shtëpinë e lindjes, Sejfullah Malshova i thonë. La me kodra e njihnim ne. S'kam qiflike, s'kam pallate, s'kam dyqane me 7 kate, po e dua Shqipërinë për një stan në Trebeshin. Për një shkar, për një gur, për një garë dhe për një mur, për kasolle në Biselisht, për 2 ara në Zallisht, për një lop, një gomar, për një balo, një manar. Unë e dua Shqipërinë si shqiptar, e birë shqiptar. Ishte Peshtani. As 2 kilometra sa kalon urën e Dragotit, rrugës për të shkuar në Këlqyr e pastaj në Gjirokastër, futesh në një rrugicë lisash, ku të thonë mirë se vjen në Peshtan. Tani mira, ky Peshtani është i Zagorisë, i Tepelenës, i Përmetit, i Gjirokastrës, të kujt jeni ju? Të asnjërit dhe të treve, ne jemi midis. Aty ndahet Përmeti me Gjirokastrën, Përmeti me Tepelenën, ne jemi ku bashkohet Zagoria me Vjosën. Ku bashkohet Zagoria me Vjosën. Të rrethuar me 2 lumenj dhe... Sa kisha kishet? 5 kisha. 5 kisha. Dhe të rrethuar një grop naturale, vetëm male nga gjithë anët. Vetëm mbrojtur çik dhe nga era dhe nga... Ka të gjitha janë mbrojtur. Zon strategjik. Jo vetëm kaq, po jo vetëm kisha plotë, lumenj plot, po dhe histori shumë. Mira është guida e Peshtanit, mira është kafja e Peshtanit, mira është piktakimi i Peshtanit, mira është bujtina e Peshtanit, të gjitha i ke. Dhe më e bukur është që mira vjen nga Tirana në Peshtan, la kryeqytetin, se në Peshtan jetohet mirë. Se është më rehat dhe më qetësi. Edhe se ka punë, se ndonjëherë në Tiranë ngelesh dhe pa punë, këtu s'ngelesh kur. Këtu s'ngelesh pa Tu i punë. hapun vetes. Sa duash. Bën një dhomë, pastaj 2, pastaj sa 3, duash. pastaj miell patate, fasule, çka kishe miell tjetër? Po qep sallat. Pastaj rregullon këto oborin, po të lumshin duar, tek e qartë këto oborin. Ti apo buri? Më shumë buri, më pak unë. Po buri s'del të flasi. Jo. Pjarin e familjes e ka mira. Po guida, kjo më duket shumë interesante. Do të thonë këtu vinë njerëz që vinë të huaj kryesisht. Apo dhe shqiptar. Më shumë të huaj, se këtu ne jemi në fillim të shtegut që kalon nga Zagoria, që varesh për Përmet dhe për Gjirokastër. Që kalon një shteg malor, hajki. Dhe ata bëjnë ecje, të gjithë. Bëjnë ecje, po, patjetër as me mushka. Këtu me kamping? Po, këtu është dhe një hotel i vogël në fshatin Limar, pastaj në fshatin Oshterë një tjetër, 2-3 net, dhe për 4 ditë përshkojnë shtegun e malit, një shteg shumë i bukur. Sa herë ke bërë atë shtegun ti? Po, unë e kam bërë se di, plot, sa duash.
Ti e guida e tyre, herë tjerë burë. Jo, nuk jam vetëm unë guida. Vinë guida nga përmeti që shoqërojnë varet se si nisen unë. Ata që më vinë, ata kap mit ata që më vinë rastësisht ose kush më gjenë nëpërmjet internetit. Shkon dhe i shoqëron. Janë shumë? Vinë shumë? Po vinë shumë, varet. Vinë 10 veta, vinë 2 veta, vinë. Po vinë verë, ka pas lëvizje. Vera kam shumë lëvizje. Po vera më shumë se dimri është më i egër këtu te ne. Dhe s'mund të ikësh në mal dhe të flesh në mal në dimër. Është ftohtë. E di që më bëri tjetër përshtypje, që mira s'ri do ta sekon kop. Bën guidën, shoqëron turistët në shtigje malesh, edhe e se hec, gjeve nga një send me vlerë. Në fillim ta mbante në shtëpi, tani ka bërë muzeun. Nuk kisha parë muzeet e ngjashëm me muzeun tënd. E jeshtë e koshmo, po si filloj? Nuk është tamam muze, a ishtë një koleksion. Muze mbi muzet, sepse e ka bërë një zonjë që kishe lexuar ti për luftën italo-greke? Shumë pak dija, unë për luftën italo-greke, po duke parë gjëra ndaj këtej më bërin përshtypje dhe kishin dëgjuar një çik nga gjyshrit e nga, po nuk flitej shumë, nuk se flitej shumë, nuk e di pse. Dhe pastaj një grupe alpinësh që vinë nga Italia, që janë të interesuar për të gjetur kujtimet e gjyshërve, dajave, të njerëzve të tyre. Ose kanë vdekur. Dhe ata pastaj ma kanë atë shtysën që pse mos t'i shoqëroj duke të njohur dhe vendi shtigjet e malit, pse mos t'i shoqëroj unë? Dhe fillove të kërkosh pastaj në ato shtigje, shikove mbeturina të kohës, kujtime. Dhe në fshat kemi gjetur gjithë shumë gjëra, dhe këtu, tamam të shtëpia ime kam gjetur shumë gjëra. Çka ke gjetur në shtëpi? Po kam gjetur armë të vjetra, të ndrysh, kura kam gjetur. Kush që e para që gjete? Kam gjetur një pushkë italiane të vjetër. E ke këtë? E kam këtu, me gjithë bombat. Të groposur në një themel shtëpie dhe pastaj duke... Ka gjetë këtu në fshat këtë? Në oborin e shtëpisë time, duke bërë punimet për nivelimin, hodhe një copë gjyle, hodhe një bombë, hodhe një diçka tjetër. Elmeta, të gjithë. Kjo pastaj ishte elmeta italiane. Ja dhe paguret. Po, bidonat e ujit të ushtarëve dhe plot gaveta me shënime, me shkrime, me... Ha, se kanë dhe shënime? Po, plot kemi gjetur me shënime, kjo... Ka qëlluar ndonjë për shembull të ketë një shënim? Toni Italo, me fjala e lexohet, po tani... Toni Italo? Po, edhe viti lindjes të atit ushtarit, edhe Viva il Duce këtu nga mbrapa, që nuk e dija e dallon ti, ja Viva këtu. Viva Duce, edhe dedikuar ai në diçka. Kemi gjetë plot nga këto. Ke pas të tjera dedikime? Kam pas, po... Fillojnë edhe umbasin. Mi kanë marrë. Kush e ka marrë? Në njëri që gjeti vetën apo jo? Po, ja kemi nisur familjarve, se ishin me pothuajse me adresat plota, ja kemi nisur familjarve të atyre. Dhe ishte diçka, po më ka qelluar. Për shembull, ma tregon një histori. Po, kemi gjetë një gavet të shkruar dhe ata alpinët që erdhën këtu e morën. Dhe unë ja dhurova me të çuar edhe çuan familjes dhe na kanë falendëruar shumë. Kush e kishte humbur familjes? Po mbase i gjyshi, nuk e di, ato të brezi tret tash i kishte ngele dhe... Ata që morën të shkruajtën? Po patjetër... Çfarë shkruante? Po të falenderimi pa fund. Jo, çfarë shkruante tek ajo që gjete? Ditëlindja e atit, vend banimi, edhe pasaj një dedikim për dashurën e vet. Emri, po nuk e kujtoj dot emrin e gocës. Sa bukur, sa shumë bukur. Mund të ka qelluar që ti ke gjetur. Ja dhe kjo për shembull. Ajo është një pjesë... Ky është numri 159. Ajo është një pjesë e arkës municionit, diçka që tregon. Ato janë të identifikueshme nga ushtarakët më shumë. Pastaj këtu ka gjëra të vogla pafund, këto janë pjesë të ripave të çantave të pistoletat. Pistoleta, u çfarë rënd çeka. Sa rënd. Ku i ke gjetur këto? Këto i kam gjetur për mal më shumë. Në male? Po, në male. Po si? Si del përpara? Po duke kërkuar, unë e di ku është bërë lufta dhe duke shkuar tek midis gurve atje, midis shkureve. E madhe, fillove të lexosh për historinë pastaj. Po patjetër. Pastaj u futa dhe studioj se duke shkuar në mal me turist, po du t'i flas diçka. Filan datë u bë lufta, si u bë, sa u vran, sa ngelën, kush fitoi, kush në këtë kohë fitoi italiani, të kohë greku. Më besoni, nuk ka shans të bëhet turizmi në Shqipëri edhe pa kuriozitetet kësaj kohe. Dhe kjo krajinë, kjo lugin është thesar. Kështu që uroj çdo njeri di një histori të mund ta tregoj në këtë mënyrë që ka treguar Mira, në një prej muzeumeve, unë që muzeum këtë, më origjinale, më unike që kam parë, se ka bërë vetë të gjithin.
Edhe tani rrezik që e ke bërë, nuk t'i jep edhe më njëri gjë, po gjë. Jo, nuk jep njëri gjë, tani po i blem pa nga pak. Tani ka filluar i blen. Dikur i gjente në mal, tani i blen. Më parë mi dhuroni xhan, po këtu ka gjëra pa fund, po kjo është gryka e mitralozit rënd. Italian Breda. Breda 30. Brenda 30. Kjo është një pjesë. Ku e ke gëzuar më shumë, Mira? Çka ke gjetë që ka gëzuar më shumë? Po ja gjërat që i kam pasur të veçanta. Për shembull, kjo të kam gjetë së fundi. Kjo ishte një gjë e pashkatruar. Siç ka qenë, nga që është bakër, nuk është prishur. Shumica janë prishur se kanë qenë hekura. Se gjendi çka të shkruar. Pastaj tu tek ne janë akoma mbetjet e ushtarëve. Ne kemi gjetur edhe mbetje humane. I kemi shënuar me fjalë ku janë. Kemi shënuar. Ku ne mbroni, ku të thoni? Atyre alpinëve që vinë. I thoni atyre? Se ka qenë Njoto. I njoto, i pa identifikuar, dikush i pa identifikuar. Alpi njoto, edhe numri. Të gjitha elmetet. Ky është krori i mitralozit. Komplet krori. To janë fishek të grekëve, të përdorur nga ushtarët grek. Wow, sa shumë bidave. Po, unë tregoj bidonin e ujit të shpuar, me fjalë të përshkuar nga plumbi. Te ka hyrë, te ka dalë. Përshkuar bidonin. Pas e ka pas dhe në kuris a i shkreti, kush e di. Ka vdekur në këtë mënyrë. Ose në një elmet të shpuar që mund të them. Mira më habita. Elmeta që ka përshkuar breshëria dhe pasaj mendo tash i fundin e atit ushtarit. Kjo pastaj është gota e ushtarit, gota personale. Edhe kjo është e shkruar, ka disa inicialet e atit. Po. Jo të gjitha. Të ka ardhur njëri që ka pasur gjyshin në Ka ardhur shumë, po. Edhe grek biles. Edhe grek. E pra italian vinë më shumë po grek. Italian më shumë, po dhe grek po fillojnë po vinë, se duke interneti pasaj ka bërë atë pjesën e vetë. Ti e ke këtë, e tregon në internet që e ke, kështu që tani ti e burimi ku ata vinë. Unë jam e gjetshme për turistët. Po këtë teli, Mira? Teli është teli ndarës i vijës frontit. Dhe ushtarët deri sipër në majë të malit kishin bërë gardin. Ku ishte vija e frontit? Maja e malit tonë duke zbritur nga gryka e Meshgoranit. Ose nga pjesa Leklit andeja. Aty ishte vija që ndante. Vija që ndante. Pastaj arritën betejat në atë fazë që kaluan të tilla dhe u vranë trup me trup me bajoneta. Dhe ti e more këtë tel? Dhe unë kam gjetë, e kam pastruar pak sa mund të pastruar. Se si ishte? Ku e gjetë telin? Imbuluar normal, me gur, me balt. Kam gjetur dhe kam pastruar dhe sa mund të shpëtoja. 80 vjetë që kanë kaluar, pasaj ka bërë, ndryshë ka bërë. E kupton qa historie ka mbledhur Mira, teli që ndante italianët dhe grekët. Teli frontit, një lufte të çmendur që vrau më shumë se 16.000 vetë, edhe që përfundoi si mos më keq, sepse pastaj erdhën gjermanët dhe i shkatruan. Një luftë pa fund, varet e njerëzve të asaj kohe janë akoma në tokën tonë, janë të rregulluar tani edhe varet e grekëve dhe të italianëve, po trupat të pajtë mbetje të në mal ka akoma, mali zjerë pasere, njerëz të pagjetur. Zjerë pasere, të pa identifikuar, po që dihet që janë vetëm ushtarë. Po që siç vjen njeriu në një moment, në një moshë, në një kohë, kërkon historinë, kështu vinë dhe njerëzit që kanë pasur gjyshrit, kanë pasur stërgjyshrit, ata vinë. Më shumë nga Italia, thot Mira, po dhe në pak nga Greqia, po vinë gjithsesi. Vinë sepse kjo është tokë luftrash. Madje këto grykra nga Meshgorani në Kolcyr, buzvjosës kanë pasur luftra, e kanë parë luftrat huajshe për plasje më shumë se vetë tonat. Po ti ke bërë një gjë unike, një gjë që se kanë parë asgjikundi. Dhe sa duket, kjo është e veçanta në Shqipëri që njerëz bëjnë muzeume më unike se vetë shteti. Por këta që vinë tani për shembull në kamping, që s'kan interes të tillë, që duan vetëm të bëjnë ecje, këta çuditën kur i shohin? Po dhe ata kënaqen, është një gjë më tepër që unë mund t'i tregoj dhe turizmi historik, pjesë e turizmit është dhe kjo. Këtë e pas ke bërë bukur. Kjo është shumë e bukur, sepse në fakt kjo është fundi i luftës. Fundi i luftës është kjo është një helmet ku ka mbjell lule Mira, se kështu mbaron e gjitha. Ti vdes, po zdukesh, transformohesh, dhe lufta transformohet në lule. Edhe Mirës nuk ka nevojë t'ia thot njeri se e di vet këtë. Kjo është që ndodh, kështu që mos bëni luftra, mbillni lule. Dhe të gjitha, i ke bërë të gjitha, sa e bukur Mira, të gjitha. Për shembull kjo është ajo është një predh e dyshëm predhe. Përgjysmuar, ja, lule prap. Më kënaqe.
Ti ke bërë një gjë të mrekullueshme në këtë. Ta thon shpesh që ke bërë që kaq bukur apo Jo, po më habitë? më kanë Po thënë pra, shpesh, po habitë po, me më kanë domun që e ke thënë, bërë kaq të bukur, sa nuk ka ku të vej. Dhe ke bërë shumë të bukur kopshtin, ke bërë të bukur. Kjo pema është sa kohë të ka kjo pemë? Se ke prekur. Kjo kështu. është e vjetër, është ne i themi çuçum, po ju i thoni carac. Carat. Unë se dia sarata suçon, po s'ka Carat. gjë. Nuk ka gjë, më pëlqeka, Po janë pemë të vendit. Hije gjës. Edhe ajo Kjo është bujtina e Mirës, që se ka hap akoma. Po pse se ka hapu i Mira? E di sa shumë njerëz do të vinë këtu jemi akoma në ndërtime sipër. në ndërtime Sa më sipër, shpejt e na inshallah duhet e edhe një hapim. çik lek këtu, Po dhe edhe një çik na Po duhet. shtet se kanë ndihmuar fare këto AZHBR që janë këto gjëra që ndihmojnë gjithatë. Po jo, akoma jo, nuk. S'ke kërkuar. Po dhe kam kërkuar, po janë ca procedura aq të gjata që nuk i bën dot ato. Shiko, Mira, edhe shumë si Mira, din të bëjnë muzeume unike, din të bëjnë likorat e jashtëzakonshme, din të bëjnë oboret mrekullueshme, din të bëjnë bujtina. Ju duan edhe pak lek, mos i lini, mos i mbysni në emaile. Ndihmojni njerëzit se nuk ka shumë të tillë. Se mbas Mirës hapet një bujtin tjetër, e një tjetër, se kështu vjen. Kështu bëhet një fshat, kthehet pastaj në qytetërim, se mbushet me njerëz. Vetëm pemët ishin më parë pa ardhur ju, apo jo? Ferat mund thuash. Ferrat. Me fera e gjete, po e ke mbush me trëndafila. A shiko se e ke bërë këtu? Po këtu trëndafilat më shumë e kemi mbjellë për të respektuar Trifon Xhaxhikën, dëshmorin e fshatit Peshtan, cili është pushkatuar në sistemin komunist në vitin 63, 31 vjeç. Në 63-shin kam përshkatuar. Ja dhe poezinë e Trifonit e keni vënë këtu, edhe busti Trifonit. Pse është këtu në këtë vend? Se këtu ka pas shtëpinë, këtu janë rënojat e shtëpisë së Trifonit. Ai ka lindur dhe ka ikur 4 ose 5 vjeç nga fshati. Dhe Po fshati se haroj. nuk e haroi dhe shkruante edhe poezi për fshatin, për Vjosën, dhe natën e fundit ju bën në ëndër Vjosa e turbulluar. Dhe ne pasaj që ato lumin e turbull dhe kemi një gjë të keqe, një parandenjë të keqe dhe e pushkatuan të nesmen. Dhe së gjetë më kur. Dhe su gjetë më kur. Dhe kjo ishte më e pakta që mund t'i bënim. Ti ngrinit bustin. Fshat që është bërë nga e para. Kur është bërë busti? Busti është bërë një vit më parë. Një vit më parë është bërë busti. Sa vit më parë është bërë kisha e Shënmëris? Dhe kisha është bërë një vit e gjysmë, 2 vjet më parë, 2 vjet më parë. Ti kur erdhe këtu? Ndërtua, unë kam ardhur në 2012. Ky është fshat komplet nga e para. Kur erdhe këtu, sa shtëpi gjete? Po ja ishin 20, tash janë bërë 30. Janë bërë 30. Po tani janë bërë të gjitha nga e para. Po thuaj se janë bërë të gjithat nga e para. Çdo gjë është nga e para. Se erdhi rruga në fshat. Rregulluar. Po erdhi rruga, erdhën. Ja që të bën një rrugë. Një rrugë në një fshat që është buz rrugë, po rrugë s'ka. E bëri nga e para, e bëri të banushëm. I ktheu njerëzit nga Tirana, nga Greqia, dhe nga Greqia kanë ardhur. Po pash gjitha ato shtëpi që kishin të gjitha të rindërtuara. Janë kthyer këtu. Dhe pastaj dolin kishën, u ribë kisha. Kisha me një histori këmbane të pazakonshme. Historia e këmbanës të kishës nuk e gjeni në asnjë film. Ata që e prishën në 67-ën, njeriu që hoqi këmbanën dhe hodhi, pati frikë se mos i bënte keq. Perëndia e mori e fsheu për 30 vjet në shtëpi. Dhe nuk iku pa lënë amanet që nëse rikthehet kisha në Peshtan, çoni këmbanën. Djali i tij, kur mori vesh para një viti që kisha do bëj, e ktheu këmbanën. Këmbana reale e kishës së Peshtanit, që tani bie për ata që kanë vesh dhe që e kuptojnë që e ardhmja është në fshate, që prodhojnë, që administrohen në mënyrë të kujdesshme dhe sidomos me dashuri të madhe. Nuk ka shans tjetër për ne. Turizëm në vend të drogës, punë në vend të lekut shpejt, që së çon asnjë kundi. Dhe shumë dashuri si për këtë fshat që pa kush e dinte që ishte para pa kohësh. Tani e din të gjithë. E din turistët njerë që mira se diku t'i çojmë përpara. Uroj shumë që kur të vijë herën tjetër, të kesh marrë parat që duhen për të ribërë këtë vend, se ti ke duart e arta. Ju falenderoj, ishte kënaqësi. Faleminderit. Ju kishim në Peshtan. Faleminderit. Dhe mirë se të vini prapë. Mirë se u gjej.
E po të ngjitesh në Majt Çajupit dhe të gjesh Ëngjëll Seriani, si ditën që e kam njohur, se unë e kam njohur hershëm. E kam njohur kur isha 25 vjeçë. Dhe për mua ishte vërtet befasishme që të gjeta këtu në këtë ambient. Në Çajup. Në Çajup, që është vërtet një vend i bukur. Po çfarë vendi? Po mirë, si ka mundësi që s'kisha qenë asnjëherë unë këtu? E din gjithë këtë vend dhe unë s'e di? Ky është një vend paksa duket i fshehur, por në fakt është me histori shumë të hershme. Ka historira që lidhen edhe me luginën e Drinos edhe me Zagorjen, është një vend midis të dyjave, ka qenë edhe si thua shtegu i vetëm që lidhte këto krahina për shumë kohë. Këto kanë qenë në rrugët e karvaneve, po edhe rrugët e hajdutëve, sepse ka dhe një këngë të vjetër. Si ishte kënga? Kënga i thonë o Çajup o vend i bukur, o Baçe e luleve, më përpara ti ke qenë pusia e hajdutëve. Këtu kalonin edhe zakonisht gjuheshin sidomos këta kurbetlinjt, të cilët e dinin çfarë i priste në Çajup edhe përgjithsisht i qepnin ato florinjt në rroba, qysh kur niseshin nga Australia, nga Amerika, përpiqeshin që ato çik pasuri. Po për shkak të çajit. çajit. Mos më tregot me histori hajdutësh, a? Më tregot histori të bukura, se për hajdut kemi plot me. Po shqiptarët e mrekullueshëm i kemi për të tjera. Çajup nga çaj? Nga çaj. Nga çaji i malit. Këtu të gjitha këto kjo kurora me male rreth e rrotull, kjo është maja e Bratit, për shembull, ai është burimi i Bratit, gjithë kjo zonë këtu. Uj, kishte ndonjë legjendë? Uji Ti më thanë se të shëron. Ky ose të shëron, ose të mbaron, të qëron, thonë, ata të vjetërit, sepse këtu kanë ardhur shpesh dhe karantinoheshin, trajtoheshin me ushqimin e bagëtive, që këto janë kullota shumë të pasura, kanë qumështin dhe mishin më të mirë që mund të ekzistojë, janë kullota të jashtëzakonshme dhe pse vinin për çfarë sëmundje? Vinin kryesisht për të sëmurë me tuberkulozë. Shishi, domethënë karantinë për koronavirus që ka vendi më i mirë në botë. Është i paparë dhe këtu ai ujë e tret me njëherë ushqimin sa do i rënd që t'jetë. Vinin njerëz dhe qëndronin. Prandaj vinin që atë ushqim që hanin e tretnin dhe ndërkohë rigjeneroheshin mushkëritë e tyre të dëmtuara nga tuberkuloza. Unë erdha nga Peshë tani këtu, erdha në rrugë. Se u bëra si doktor tani, po kështu thon legjendat. Jo, jemi në kohë doktorash, jemi na duhen. Mua për këtë po më vjen keq, si nuk ka këtu një investim që mund t'i bënte mirë shëndetit. Këtu për shumë kohë ka funksionuar një repart ushtarak zbulimi, mbase i patë edhe bunkerët të rrugës që vije. Këto janë trashëgimia e viteve të komunizmit, por në atë periudhë gjimnazistët e Gjirokastës vinin në periudhën e dimrit dhe këtu kishte ski reparti dhe janë bërë edhe ski. Po natyrisht e ke parasysh, akoma nuk është zgjidhur, është në gjyq akoma pronësia e fushës. Po ç'bëhet, se keni iden çfarë mbisi, se keni iden, kjo është historia jonë, që se gjen dot kur. Po i lumt këtij që ka bërë këtë bujtinën, ku mund të gjet aty për drekë, do ha drekë edhe vet. Pëllumbi është djalë me shije këtu. Se të paktën pëllumbi e pas ka bërë një gjë ku vin njerëz. Djalë me shije ka origjinë nga Bëria, nga Picari dhe natyrisht që këtu ka kopen e familjes së tij dhe nga kopea filloi gradualisht të ngrinte, i vinin miq, shok dhe kjo ngrit si të thuash pa dashje. Hajde vemi takojmë pullumin që e bëri pa dashje, po diti ç'a të bëj. Diti ç'a të bëj. Usare tu arme mal
si pak qumë së dhe ke pira. Jam në majtë të Çajupit, edhe ke rregullat e mia më tha Plumbi, e më ka veshur me gun, e më ka dhënë edhe një bastun, ç'a bastuni? Krab. Më ka vënë një qeleshe në kokë, edhe unë as edhe mimik s'kam dot, se se ngre dot këtë. Po më duket se edhe në përdhëm më ka ngelur mish, se kam ngrënë mish me dorë, e ç'a s'kam bër? Po knaqesh shumë Plumb. Plumbi s'do të intervistohet. Ç'a halli ke, apo se përballon dot ka shumë njerëz sa vinë e ikin? Si e ke hallin? Ai është? Faleminderit. Po çe ke këtë parajs që ke bërë këtu Plumb në Çajup? Si ka mundësi që vetëm ty të ka shkuar mendja? Kam 3 vite që ofroj turizëm, pritje në stan. Kam filluar me të huajt, punoj me disa agjensi. Këtë vit do me thënë duke qenë edhe para faktit që për arsye sepse kemi qenë të Po këtu është vendi karantinës, këtu lejohet besoj. ne nuk e kemi lejuar për arsye sepse ka pasur kërkesa për të ardhur, por S'mundeshit. sot është javë e parë që Prandaj, po ti je plot, ë, se unë them që erdha të bëj një gjë të bukur, po për të ngrënë vet, kam ngrënë aty ku piqe qingji. Keci, më fal, se nuk ka vend. Po do ta shtosh. E ke ndërmend? Se mua se si më duket sikur gjithë ky vend s'përdoret për asgjë. Do thënë më fal, po unë se dija që ekzistonte në hartë, jo ta prekja e ta shkelja. Po vend si ky se gjen të dytë. faktikisht është një vend shumë i bukur siç po e shikoni edhe vet. Më shumë Shqipërisë ja din të huajt bukurit se sa shqiptarët. Si s'të kapa një moment të lirë sot? Vetëm vrapo andej, vrapo këtej. Sepse sot është java e parë që po punojmë nga pjesa e karantinës dhe e kemi të pronontuar. Ja, për shembull, jo vetëm që s'ka vende, të gjithë po ti shikosh janë ulur aty e po han tani. Kanë filluar i marrin në dorë. Ç'a hahet këtu kur vjen? Këtu hahet porosisin mish në hell. Kec në hell. Qengja apo kec. Kecat i kemi me pakic. Keca po qingj ngrasa. Sot ngre kec. Kec me krip Çajupi, e me erza Çajupi. Ja, për shembull, ja këtu mbas me e ke Pelinin. Diku më tutje, këto ishin lëpjetat. Po. Qa s'ka, rrugës Morarigon, Sherebel, ky është vendi parajsës. Vendi parajsës thonë që të shëron, thonë që të shliron, thonë që të mëson. Mua më mësoj një mundësi të mirë për zhvillimin e Shqipërisë. Po se zhvilloj turizmi, s'ka tjetër që ta zhvilloj. Si që bëri Plumbi këtë vend, ka të ngjarë, apo s'do njerëz të tjerë të këtu pinë? Për mua është kënaqësi që të vinë njerëz të tjerë sepse secili ka riskun e vet. U takofshim përsëri në Çajup e vende të tjera si Çajupi që Shqipëria i ka plot. E shqiptarët mrekullueshëm, si Plumbi dhe këta që vinë këtu ante Plumbi se të mrekullueshëm janë dhe ata, nuk ulen në tavolinat e restoranteve të qyteteve, po vinë në majtë e malit, e hecin për të arritur deri këtu. Edhe mund të flesh, po të flesh si në stan, ë? Se nuk flihet si në hotele ku jeni mësuar. Këtu flihet si në stan. Apo jo? Po, si në stan. Vemi e shikojmë ku flihet si në stan? Po. E po ta hënda që të rrisë.
Flamurin, kryetarin e bashkisë së Gjirokastrës e gjeta në Çajup. Po në Çajup, se Çajup është i Libohovës, atë shyti. Në fakt është i Gjirokastrës, i Libohovës, është i gjithë qarku i Gjirokastrës, edhe kur shijojmë të gjithë si qark. Për fat të mirë kemi gjatë gjithë kësaj periudhe kemi qenë një zonë e gjelbërt, pra kemi shpëtuar nga Covid-19, edhe shansi mirë për të shijuar këtë zonë, edhe shpresoj fort, besoj fort edhe i ftoj gjithë shqiptarët ta shijojnë. 90% e turistëve që shijojnë Gjirokastrën janë të huaj. Është momenti për ta shijuar dhe do jetë një eksperiencë që nuk do ta harojnë. Gjirokastra ka kulturën, ka historinë, ka trashëgiminë, por Gjirokastra ka kulinarinë, ka gjithë lukinën e Drinos, ka Çajupin, ka Libohovën, ka Tepelenën, ka Përmetin si qark. Ofrohet një paketë e plot dhe paketat që po ofrohet sot është një paketë 3 ditore, 1 javore, ke hiking, ke kalorim, ke zhytje në virua, ke sportet e ujit, ke Çajupin, i ke të gjitha. Do me thënë, ku do më qosh mua kur të vinë të tregoj fshatrat e Gjirokastrës? Kemi shumë. Nuk kemi thjesht 100 fshatrat, nuk kemi thjesht Doksatin, Erindin, Kakozin, Karjan, Zhulatin, Picarin, Golëmin, Çajupin. Gjithë Gjirokastra, gjithë lukinë e Drinos është një pasuri me vete. E thash dhe herë tjetër, e kam thënë, është një shans këtë vit që ne si qytet të fitojmë dhe turistët e vendit. Kemi shumë shqiptarë që se kanë shijuar, se kanë provuar. Se din fare. Se din fare. Edhe këtë verë po prenotojmë për detin. Lëreni detin, se aty e keni. Shikoni malin që se keni parë kur. Dhe keni parë vetëm male veriu, po malet e jugut. Vetë Çajupi në fakt është një nga zonat më të bukura. Këtu përqendrimi e si mjek ka një përqendrim oksigjeni që ndjen organizmin tjetër, është një botë tjetër. Të shijon gjithçka, të shijon uji, të shijon ajri, të shijon ushqimi. Është një eksperiencë që do t'u lëj me mbresa të pashlyeshme. Hajdeni, merrni fëmijët, lëshojeni këtu në Çajup, edhe s'dua të flas fare. Hajdeni dhe provojeni. Ervin Bushatin, kudo që shkojnë për Shqipëri e gjej. Të dhja të botit. Se qa bëhet që tani e ke për detyrë Komisionit e Ekonomisë, apo e ke për pasion familjar? Në fakt, kemi ardhur bashkë me 3 çunat, bashkëshorten, në Gjirokastër, u bë 2-3 ditë dhe po kënaqemi shumë. Ka shumë vende të bukura për të vizituar. Gjirokastra vetë është një perlë e UNESCO së mbrojtur, dhe gjithë zonat vërdall tregojnë për një civilizim të hershëm të shqiptarëve, gjë që ne na bën të ndihemi krenar. Pra qytetet vjetra në antikitet që shkojnë që me kohën e prehistorisë. Kështu që të gjithë mund të shikojnë nga pak histori, mund të provojnë nga pak kulinarit mrekullueshme të kësaj zone dhe të shohin këto perlat natyrës që në fakt unë për herë të parë vi këtu në këto vargmale dhe në fushën e Çajupit, dhe është një gjë që ndihesh i frymëzuar edhe poet edhe kur je nga Komisioni Ekonomisë. Edhe pse i Komisioni Ekonomisë. Po në fakt ka qenë një oportunitet që duhet shfrytzuar kjo. Shqipëria është dashuria e parë dhe gjithë ne kemi mundësinë këtë vit të vizitojmë, të eksplorojmë edhe të njohim dhe të ndihmojmë Shqipërinë në këto pushime. Ka kaq shumë vende për të zbuluar edhe ka një kohë të mrekullueshme, një klimë mrekullueshme, pra shpeshherë ndodh që në gusht të gjithë të shkojnë drejt plazhit dhe të gjithë bashkë janë në plazh, që është i mbi populluar, ndërkohë që këto zona natyrshëm, ashtu siç po e kuptojmë dhe nga turistët e huaj, të cilët i kanë rënë pak llogarisë, në gusht shkojnë nëpër male, sepse koha është fantastike, ushqimi është shumë i mirë, është fresk dhe çdo gjë duket si një realitet tjetër. Kështu që këtë verë mos mendoni thjesht të ndihmojmë Shqipërinë, po të ndihmojmë veten që ta njohim, se po se ke njohur, peng do e kesh gjithë jetën, s'të kesh parë, po s'ke parë vendin tënd. Kështu që është koha më e mirë me ç'duket. Të shijojmë turizmin malor. Vetëm kur të vini në Çajup mos harroni, një gjë me vete, jo kështu me të shkurtra si unë, si Ervini.
S'kam qiflike, s'kam pallate, s'kam dyqane me 7 kate, po e dua Shqipërinë, për një stan në Trebeshin, për një shkar, për një gur, për një garë dhe për një mur, për kasolle në Biselisht, për 2 ara në Zallisht, për një lop, një gomar, për një balo, një manar. Unë e dua Shqipërinë si shqiptar, e birë shqiptar.